mëngjesi. Përshëndetje, zotri. Këtë parapolqja, i more ato prona, i more ato toka gjona që kishe për të morë, ma. Se kemi gjithë ato vjetë që s'ke morë prona gjona, për ne për ne themu që mos u merr me politikë, jo Sagiu, jo Edi, jo kjo. Unë e kisha këtu më dha, Ive Sazani, për të botë çuditë, valla, unë jam çudit. Ke habish për vëndrit Trumpit, unë nuk e di me i fjalë. Ke vizitorë me i fjalë në Shqipni që të fymë kaptimin vëllaj me lekë. Se e pëtyne vëllaj që në shqiptarë. Jena shumë gjajë vëllaj me Amerikën, me thonë drejtën. Se vëllaj i vëllaj pika ma e fuqishme vëllaj. Ka pastonë në veri, thote, nga jo pikë, thote që më brojë gjithë Shqipnin. Se e di shumë do kësha i shpetë, më tha. Se morë vesh për qaj kanë lishuje. Për që u ditë modhe. Për ne një gjohë dhe para poti që i foli dhe më borë një përshtypje kjo. Sazane. Se si kina një gjuhë të që thonë, po që e vërtet kjo me fjallë, është turbi modhe me fjallë, nuk duhet a javi në thonë drejtën. Kuse këti para poti që t'ja thash me fjallë, i ke qimojt prona vërë, më shumë me politike. I ka taj. Jo Edi, jo Sagiu, se ka gatita do të vetën. Po me e me prona të tuja. Shtë registruar subjekti edhe në QKB. Mirë, faleminderit zotëri për telefonatën. Gjithë mirët dhe juve. Mirë mëngjes, përshëndetje. Mirë mëngjesni. Përshëndetje, zonjë. Dua të ngrej edhe un pak problemin e Sazanit. Po. Mi le ta japin Sazanin, nuk prish punë. Dhëndit Trumpit, dhëndit Bidenit, nuk ka problem. Po jepe me qira. Jepe me qira si që jep bota. Ka dhe Greqia ishull, ka dhe Italia dete dhe ishull, për ka ndën me qira. I ka ose gjysëm, ti gjysëm unë, për si yp ka Sazani dhe le poplin të në pabuke. Edhe Shqipëria është aksionere të projekt. Aksionere dakord. Në qovë se do të marim neve gjysmat e legve, e supozojmë, po për një logari këshu fshatarqe, në qovë se neve do marim gjysëm, të legve dhe gjysma ai, halal, le ta marri Sazani. Le ta marri. Në rast se kërkon t'ja fali, pa në dhe nas 100 artë, por neve nuk kemi në Tereza që të bëjmë ndelë kushterit, dhëndit të zotit Trump. E duam Amerikën, e duam Trumpin, sidomos unë e dua Trumpin, po jo kështu. Neve po vdesin për buk, pensionisat po vdesin për ilaçe, fëmijët janë pa shkolla, janë pa gjë. E dyta që kisha unë. Këtu nuk ka drejtësi. Nuk ka drejtësi. Këtu po vidhen pronat prap, si që janë vjedh në vitet 2000, 2010, po vidhen edhe prap duke ndarë kryeministri jonë që ftikata pronësie. Këte i thot Evropës që unë pronën do t'ja kthej pronarit, këte i ndanë që ftikata pronësie. Do në mashtron, Evropën në mashtron dhe neve. Do ja pasaporte evropiane. Kjo nuk është e ndershme. Mjaft me këto mashtrime, mjaft, se kemi 30 vjetë u qmëndë me këto mashtrime. Bëni një punë të hajrit. E treta. Ja si ka dalë drejtësia, null ka dalë këtu. Na dalin tragedik këta biznesmenët e mëdhej. Tashi, më bëri shumë përshtypje është e vërtet apo jo nuk e di, po e dëgjova nëpërmjet ekraneve televizori, që Angela Gaci që ka humbur sepse është denoncuar dhe dëshet kapeshe të arrestojshën nga Spaku. Strategjikët. Po, nëpërmjet është Gjergj Luca. Strategjik që i ka dalë emri lart e poshtë për bukurira që ka bërë. Po pse more Edi Ramën poplin e thjesht e keme në përgjigje për prona, për pensione, për shumë gjëra. Edhe nuk po e zgjedh e ke bllokuar drejtësinë. Edhe për këta nuk e bllokon drejtësinë. Kjo është ndryshimi. Kjo është që nuk e duam kryeministrin më. U bën zgjedhjet e 11 majit. Kanë dalë gjithë këto falsifikime, gjithë këto gjëra. A ka më turp more Buridheut? Neve 30 vjet po vjedhim poplin, po vjedhim veten tonë. Bëni diçka për poplin. Faleminderit për telefonatën. Mbyllim bashkë, përshëndes, të urojmë fundjavë të mbarë në vijim, presim I tjetër telefonat në studio. Mirë mëngjes, përshëndetje. Mirë mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje.
Gëzohem së pari që ti e përgjithë sakta. Faleminderit. Dhe e dyta, Po? ajo femra që diskutoj se unë jam 51 vjeç, Po? ridiskutoj problemet që ne na cënojnë. Po? Unë dua që në atë kohën ton, çdo qytet kishte shkollë profesionale, hidraulik, elektriciste dhe gjitha zanatet, të cilat sot janë zhdukur nga faqja dhe jote. Unë jam në fshat sot. Nuk gjaj do të një hidraulik se s'ka. Nuk gjaj do të një elektricist se s'ka. Dhe... Në çfarë rreth jeni? Kurdo? Në çfarë rreth jeni? Unë jam në Mallakasë në Belishov të adiq. Në Belishov. Po, është krimi mas çfarë po bëhet. Po sa familje keni mbetur aty? Kurdo? Sa familje keni mbetur? Ne ishim 120, kemi ngelur një 20. Të kuptoj, po. Nuk e di çfarë po bëhet dhe si mund të bëhet për mëtej. Unë jo se jam nostalgjik për atë periudhë të asaj kohe, se unë atë kohë kam punuar, kam jetuar, mora pensionin, jetoj me pensionin, por e dira ma sot dhe gjithë këta që ja bëjnë deng kompletë, këta janë të çfarrosur dhe nuk din çfarë bëjnë, se nuk mendojnë për asgjë për këtë. Dhe që popull s'ka këtu. Këtu s'ka popull. Se populli ikure, ja unë 3 djemët e mi, u futën në punë në 86 deri 95 një prishin Sali Berisha komplet fabrika, uzgjina, që ishin të gjitha mbi tokë, Saliu i shiti, i shkretoj, i në mësoj, dhe djemët e mi ikën në Greqi. Të kuptoj. Edhe unë atë kohë, se do ta din ata që më njohin, unë kam qenë financier 28 vjetë, por, çfarë u bë? Ndava kooperativën, e shpronsova që ishin ato që do mirnin, dhe përfundimisht i kanë Greqi se s'kisha ku punonja, ndenja 6 muaj shkunda Ullin. Të kuptoj. Më djoni sanë, jam i sa Rushiti. Turpi më i madh i këtij shteti, ose i këtij regjimi më i ndyrë, më i fulliqur, më i poshtri që ekziston. Të lutem, mos o me për keq. Jo, të kuptoj. Nashti ngrihet Edi Rama dhe shkon andej në Strasburg, u më thet thashë, dhe nuk e di çfarë bën dhe si bën. Ngrihet Sali Mavria këtu, i cili nuk ka lënë se unë ai është posha ime ai, Saliu. Dhe e ka bërë Shqipërinë që ka bërë zgjedhje u çuditë, unë nuk kam votuar fare. Por Saliu është njeriu më i poshtër, më i ndyrë, më i fulliqur në të gjithë Shqipërinë. Çfarë do ai kurva, çfarë do ai? E mbyllim. Mirë, nuk e di nëse kemi kohë të presim në një tjetër telefonat. Mirë mëngjes, përshëndetje. Mirë mëngjes, përshëndetje. Po, zotëri. Sa shumë spiuna pas ka më kine u shqip dhe rejnarën të gjithë. Po. Pjesën e parë, që ka shumë spiuna, jam dakord. Mirë mëngjes, përshëndetje. Zotëri ose zonjë? Alo, po, shëndetje. Përshëndetje. Do të rëgoj historiti para postit, kur ishim Kalamajt Zegjës, ishim të në Tiranë dhe ishim to agroeksportit që toshin në domate e shtetit me maune, në prodoshin të erëshit. Edhe, që e kom shia të dhe ikën e ku isha 12 vjetë, që po ku ikën të ishin, në e thot ke gjithë gjatë, unë ikin Gjermani, ta, se ka qenë, po që toshit atje, ta, në e tha, toshin prasa, pra, në të të Gjermania, ta, që do vi pras 2 javë para, dishin rrallë Gjermanët. A do në që atje më pas ta mirë pas ta kene. Edhe në më ka den meja, edhe jam po dhe unë kështu me ndërrodhë në spion, dhe më hanë. Dhe kam po meja, dhe më hanë, s'ka problem. Kjo është. Të të druhet si histori, pane. Dhe më hanë, regjimi që shumë i mirë atje, në regjimi që sot është i kajtë, dhe më hanë. Unë nuk do, a i shajti, më shumë, a i shanë të lizorë, pa i për t'ishe gjëndore të grisë, dhe më hanë, që poli pare, po, në të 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 të
edhe kur kam i Gjermani se i shpesh të ndjetë puna, edhe pyes të një Gjerman, krizani e rrati, po, ta nësa meshin veshta. Po ka një prasin e mbanin mënd, të ke pyetur e mbanin mënd prasin që i qonim apo jo? Po pra, jesë mashin mesh, se ka kalu 30 vjetë i mënde, 20 vjetë. Po, qëlloj një Gjerman të nënë, qëlloj, i e pa e bërë, apo të zhvetovë të ta. Dhe ishëm rramë, ma që pikë mjedhët. Edhe kështu më të histori, edhe pas e arit puna që prisëm dhe zdo fabrikat gjitha, edhe kur pysëm të mirë si prasë, si mirë dhe tash, si puna misit me kubik ta, të fshatarë të nisën e kubik që është, edhe prasën e kubik, edhe ishe prodhimi shumë i mirë. Ullit, ishe shumë mirë ullit atërë, se këj vilte ullit Greqisë, Shqipëri. Duhet ta mbyllim. Mirë, faleminderit. Faleminderit Zotrit për shnes. Shkëputemi për publicitet pas pak me avokatin Alban Duraj, do të bëjmë vetëm pyetje për Albanin, për avokatin, kështu që për çdo njeri që ka pyetje, pas pak telefonojnë studio.